Organizata humanitare Gift of Life deri më tani ka dërguar për shërim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës rreth 70 fëmijë shqiptar me sëmundje të zemrës, të cilët janë operuar me sukses dhe janë kthyer të shëruar tek familjet e tyre. Antarja e bordit të kësaj organizate, javën e ardhshme do të vizitoj Kosovën. Por para kësaj, ajo ka vizituar konsulatën e Kosovës në New York dhe është takuar me konsullin e përgjithshëm atje, Teuta Saaçia. Zonja Krasniqi ka informuar konsullën Saaçia me punën që po bën Gift of Life. Programi tash 3-4 vite po thuaj është i njohur për Kosovën dhe për opinionin në Kosovë. Kemi shkuar në 3 misione screeningu që do të thotë kemi kontroluar dhe diagnostifikuar në mënyrë adekuate fëmijët me vese të lindura të zemrës. Deri tash janë identifikuar 184 fëmijë, janë diagnostifikuar në mënyrë adekuate, 65 nga ata kanë pas nevojë për operime, të cilat janë kryer deri tash. Qëllimi i vizitës sonë apo misionit tonë që do të jetë javën që vjen me datën 18 korrekt është të bëjmë një vizitë të kontrollojmë si follow-up fëmijët të cilët kanë përfituar operimet në zemër, mirë po të kontrollohen dhe diagnostifikohen edhe 50 fëmijë të tjerë nga Kosova dhe pastaj bashkësisht nga diagnozat që kanë, ata me urgjencë do të shërohen më përpara se sa të tjerët, mirë po gjithsesi numri i fëmijëve që do të kenë nevojë për operime, nga ata 50 do të merren në konsiderat, do të vëhen në lista dhe do të dërgohen në spitale të ndryshme në Amerikë për shërim. Bashkëpunimi jo me profesorin Maslon Belekun është jashtëzakonisht i mirë. Profesori na ka njoftuar sot që të gjitha përgatitjet logjistike, listat e fëmijëve, të gjitha po shkojnë në rregull, janë të caktuara terminet, koha kur do të vizitohen ata fëmijë. Ai ka kontakte të vazhdueshme me ministrin e shëndetësisë në Kosovë, si dhe me drejtorin e qendrës klinike universitare në Prishtinë. Për atë sa unë jam njoftuar me të gjitha përgatitjet janë në nivel. Kemi bashkëpunim të mirë po, kjo nuk do të thotë që duhet të kënaqemi me kaq, që duhet të vazhdojmë të punojmë dhe të kërkojmë më shumë mbështetje nga institucionet në Kosovë. Në anën tjetër, konsullja Saaçia ka premtuar për kraje institucionale për veprimtarinë e kësaj organizate humanitare. Mendoj që zonja Albana ka ndiku personalisht që një numër i madh i fëmijëve të Kosovës të jetë i kyçur në këtë projekt dhe falenderoj shumë që erë të na njofton, të na jep lajme të mira, të na jep dije më thellë për punën shumë të vlefshme të cilën janë duke bërë. Albana bashkë me organizatën e saj do të shkojnë në Prishtinë, do të shkojnë në Kosovë javën së shpejti dhe aty kanë përfunduar me logjistikën, me përgatitjet e tyre për të ndihmuar këta fëmijë. Ne si konsulat e Republikës së Kosovës në New York në radhë të parë ishim të nderuar me vizitën, por në anën tjetër do të japim kontributin ton që të takohen me njerëz nga institucione, që të takohen me ministrin, të takohen me Komisionin Parlamentar për Shëndetësi, me deputet dhe të tjerë, në mënyrë që jo vetëm të njoftohen me këtë punën e mirë që janë duke bërë, po edhe të ndihmojnë që ajo punë të ketë qëndrueshmëri dhe të ketë mbështetje institucionale. I am a board member of an organization called Gift of Life International. Vlen të theksohet se Albana Krasniqi është prezantuar edhe në paradën shqiptare në New York, me që rast ka folur për punën që po bën në shërimin e fëmijëve shqiptar, organizata Gift of Life. These children suffered from congenital heart defects and without these surgeries they would not have lived.